Nga rreth 1 miliard dollar, ndihma ushtarake që Departamenti Amerikan i Shtetit paralajmëroi për 17 vendet europiane, 23 milion do të shkojnë në Malin e Zi për forcimin e sektorit të mbrojtjes. Nuk dihet ende se sa para do të marrin vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të cilat përveç Serbisë janë po ashtu në listë. Nga Departamenti Amerikan i Shtetit thanë se kjo ndihmë tregon për kushtimin e palëkundur të SBA-ve për sigurinë e aleatëve dhe partnerëve në të gjithë rajonin. 23 milion dollar do t'i dedikohen modernizimin dhe pajisjes së ushtrisë së Malit të Zi, përmbushjes së objektivave të kapaciteteve të NATO-s dhe forcimin e kapaciteteve në fushën e mbrojtjes kibernetike. Maqedonia e Veriut, vendi që u bë antar i 30 i NATO-s në mars të vitit 2020, është gjithashtu në listën e atyre që do të marrin fonde nga paketa e fundit amerikane. Vendimi për dhënien e ndihmës është një reflektim i partneritetit dhe aleancës strategjike ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tha ministri i mbrojtjes së Maqedonisë së Veriut. Beogradi nuk është i përfshirë në listën e vendeve që do të marrin ndihmë ushtarake amerikane. Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se SBA-t e vlerësojnë Serbinë si mikun dhe partnerin e saj, dhe pavarësisht nga vendimet që merr Beogradi si aleat i mundshëm në NATO, vetëm në vitin 2020 ndihma amerikane për Serbinë ka te i kaluar 40 milion dollar.